Jemi në pjesën e fundit të programit dhe shumë miq, do të flasim për një tematik shumë interesante. Un kam i të ftuar e cila kur ka ardhur herën e parë në studio në fakt ka folur në lidhje me vizat amerikane, por edhe me lotarinë amerikane, duke qenë se kjo është puna që bën prej shumë vitesh, por nga ana tjetër ka një pasion të jashtëzakonshëm, të cilën edhe ato e kthen në punë patjetër, në një kohë që ne jetojmë të gjithë kemi nevojë për këshilla, për orientime në drejtime të caktuara. Edhe kur ka individ që i kanë këto prirje dhe i nxjerrin në pashë akoma më mirë. Kemi Ledja Fazlimin, mëngjes mirëseerdhe e dashur. Për kësaj radhe me Ledjen do të flasim për një tematikë shumë interesante. Dua ta quaj influencer, konsulente, veshjesh pse jo se të qëndron për shtat Ledja, duke qenë se edhe njerëz, po themi të fushës së artit, por jo vetëm të referohen për të marrë orientime sa i takon veshjes, por dua ta kanalizoj pak edhe tek pjesa e manisë së të blerit, të shopping. Vajzat shqiptare e kanë të theksuar këtë manin dhe pse dua të vi tek si ka lindur ky pasion tek ty? Etelina, unë shikoj që vajzat shqiptare e kanë goxha të theksuar. Por nuk më pëlqen diçka që kopjojnë shumë. Në ç'kuptim kopjojnë? Në ç'kuptim, do të thotë që trendet e modës, personalisht mua më pëlqen që, okay, të ndjek modën, ti shikoj dhe ti përqafoj trendet, por ama ti personalizoj. Që do të thotë që jo gjithçka që del në modë që është në modë, të shkon. Pra, duhet me patjetër. Mendoj që është më mirë që të personalizosh ato që ti vesh. Mendoj. Si ka lindur tek Ledja ky pasion për të veshur bukur, për të kërkuar gjëra të veçanta, për të personalizuar sugjerimet që japin stilistët ndërkombëtar dhe për ta bërë tënden pastaj një gjë? Në fakt është shumë e hershme, si daton shumë herët, sepse që kur isha e vogël, mami im, pavarësisht se ka arsim të lartë për mësuese dhe ka punuar gjithë kohën mësuese, drejtoresh kopshi dhe mësuese, ajo qepte vetë. Qepte vetë edhe për gjithë familjarët. Dhe unë shikoja gjatë gjithë kohës që ajo bën të gjërat bukra dhe të veçanta. Dhe të gjitha ato që unë i kam kërkuar qatë here kur shikoja isha adoleshent me vogër dhe pasen adoleshent, shikoja gjërat e modës dhe i thosha ma bëj këtë, ma bëj atë dhe ajo mi realizon të ashtu si që unë i doja. Më pas, nuk e di, po shikoj, kisha dhe dorë për piktur dhe ato që unë pikturoja ishin manikine, kukula, mode, që unë ju bëja fustanet, apo i stiloja, apo ju bëja pantalona, etjere, etjere, veshjet ndryshma, edhe duke sheqa atje që unë kisha prirje për veshjen. Për të shkuar më pas, kur unë isha gjimnaziste dhe mbaj mend si sot, që në vitin 99-2000, unë kam qenë matura 2000 dhe, në vitin 2000, kur kisha maturën dhe kur do nisja, në sezonin e pushimeve të shkollës së mesme, doja të futesha në punë, do thuash pse. Jo se kisha shumë nevoj për punë, por sepse kisha parë diku në Korçë një komplet levis, jeans, shumë të veçantë që nuk e kishte askush dhe doja ta kisha unë. Dhe mbaj mend si sot që kushtonte 9800 lekë të reja, që ishte rroga që unë do merja për 3 muaj pune. Dhe unë punova në studion e fotografike të një kushërit tim, atër aso kohë në Korçë nga më të mirët, edhe mora rogën dhe sa po e mora në dorë, direkt shkova dhe mora kompletin. Dhe me thënë, aty ishte blerja ime parë me lekët e mija. Dhe aty sa të shionë, shumë. E mbaj mend, Etelina, çdo lloj detaj të ati kompletit jeans. Çdo detaj. E ke ruajtur? Nuk e kam ruajtur fatkeqësisht. Dhe po ta ruaja tani ishte shumë në modë. Sepse kam përshtypjen, nuk besoj se ndodh vetëm me mua, po me shumë vajza të cilat disa veshje që i kanë patur me shumë merak kur kanë qenë adoleshente, vajzat e reja, po themi, dhe nëse kanë vajzat vetat, i ruajnë për t'ua dhënë, sepse duket sikur ri mishërojnë dhe njerë vetën e tyre tek fëmia. Moda në fakt vjen dhe riciklohet, edhe kjo është shumë e mirë. Po të kishim vënd në shpi për t'i ruajtur këto veshje, sigurisht që unë do kësha ruajtur gjithë shka. Do shta ma ka lejuar edhe fiziku im, sepse për qënë e sinqertë, unë kam veshjet mija që nga gjimnazi. Që i përdorë? Sepse nuk ke lëvizë. Nuk kam ndryshuar shumë. Që në keme fatë në këtë pjesë, Ledja. Nuk kam ndryshuar shumë. Ndërko, duat në alem pak të kjo mania e blerjeve. Të gjithë duam të kemi gjërat bukura, pa diskutim, nëse i kemi firma të njohura, është akoma dhe më bukur, edhe më mirë në mentalitetin tonë flasë, pra ne po flasë të në mëni shumës. Por, a i kemi fuqin blerë se që ti kemi të gjithë ato që duam të bëhemi manjak, të bëhemi të varur nga blerjet, apo ka dhe mënyra smart pastaj?
Përsa i përket pjesës e manjakut edhe manis, mendoj që kjo nuk varet shumë nga personi. Është çështje psikologjike. Psikologjike, jo, është realisht. Unë kam, në fakt e kam studuar një çik më shumë se ç'duhet. Pse? Sepse e ndjej që jam bërë shumë e varur. Ndjej që jam varur për blerje e rrobash? Po. Sepse siç të thash, jam shumë kam obsesion për gjën e bukur. Dhe të veçantë. Okay. Nuk më pëlqen kurse si gjërat që janë njësoj. Nuk standarte. Më pëlqen, nuk më pëlqen. Do me thënë, dua shumë që, okej, okay, i dy komponent janë ato që unë ndjek për të bërë një blerje të mirë. Është cilësia, pa tjetër, edhe jo shumë të shtrenta, çmimi. Do me thënë, unë nuk kam blerë shumë roba të shtrenta deri më sotë. Para pëlqej, do më thënë, me qënë se moda riciklohet, si që thatë, para pëlqej që të ble gjërat pre-loved ose pre-used, të përdorura më përpara nga dikush, të mirë mbajtura dhe që unë i ripërdor. Kjo për mua është vlen të theksohet pak edhe të pjesa asaj që ju më thatë nëse ka potencial për blerja apo jo. Dikush që do të jetë, të ndihet bukur dhe të jetë fashion, dita bëj këtë dhe me pak lek, ose me pak para. Jam shumë dakord, ama ku i gjejmë në Crown tjetër, sepse faqen Instagram ka pa fund që ofrojnë pikërisht veshje të cilat janë pak të përdorura ose as pak, por që shiten me një çmim shumë të mirë dhe me etiketa. Ku si orientohemi ne, si i gjejmë ne këto, ku duhet të shkojmë? Në fakt, sepse sa besim ka që ajo faqe po më shet mua vërtet një produkt. Ke shumë të drejtë. Ke shumë të drejtë ashtu siç unë kërkoj. Un personalisht jam zhgënjur shumë nga faqet online, personalisht. Por sikurse edhe ka faqe që i kanë goxha të mira dhe nuk gënjejnë, janë vërtet ashtu siç ti shikon. Ndërkohë që nga ana tjetër, nëse ti e ke vënë re, paktën unë e kam vënë re nga që unë jam shumë e fiksuar dhe jam bërë pëllëmbe dyqan me veshje të përdorura apo dhe me veshje të tjera të reja, që kështu nuk vuajmë sot për dyqane apo për të gjetur rroba. Gjithkund ka. Por ai që do, gjen. Me që se jemi këtu, Ledja, disa këshilla për vajzat që duhet të din të ndajnë veshjet në bas të vendit ku shkojnë dhe horarit që i përdorin. Ka një lloj truku ose ka disa këshilla që ti jep, sepse nuk besoj se mund të shkosh me një fustan me temina para dite në një kafe me një mikesh për shembull. Jo, absolutisht, sigurisht që ka oraret, domethënë, veshje të caktuara i përshtaten për oraret të caktuara dhe për evente të caktuara normalisht. Për shembull, në një emision mëngjesi, mendoj që si tani për shembull, mendoj që nuk mund të vish patjetër me një fustan me temina ose në një siç mund të shkosh në një event darke apo për pjesën e punës, në zyrë ka një veshje të caktuar, por sot ne nuk vuajmë nga kjo gjë. Ka pafund faqe në internet, pafund blogere, pafund informacion në lidhje me këtë gjë dhe besoj që të gjitha vajzat informohen. Është tjetër pastaj mentaliteti dhe se sa ti do ta fusësh në veprim atë gjë për veten tënde. Se ka persona që në pikë të mëngjesit dalin të veshura të rregulluara, të stiluara ashtu sikur do dilnin të pinin kafe mbas dite. Kjo është pjesë e mendësisë. Është të duket normale, të duket e pëlqyeshme për syrin apo nuk mund të gjykoj asgjë për veten time, jo, unë nuk do ta bëja. Jam shumë e thjeshtë në përditshmëri, kështu që mendoj se duhet të ketë një lloj ndarjeje. Gjithkush duhet ta bëjë një lloj ndarjeje. Cili është trendi i ngjyrave të këtij dimri, vjeshtë dimër? Çfarë sugjerohet më shumë? Ngjyrat janë goxha në mod. Kombinimi i tyre është goxha i theksuar, që do të thotë për shembull pink me portokalli, ngjyrat e theksuara, por si vjet, vjesh dimër 2022, edhe pranverë 2023 kam parë që ka shumë trend në metalik, në green metalike, në gold, në këto ngjyrat që janë goxha potente. Por që ato sigurisht nuk janë për përditshmëri. Në qoftë se kombinohen me diçka të thjeshtë, pse jo? Vërtet? Personalisht i kombinoj. I kombinon. Po. Sa ko të merë nga dita jote përgatitja, po themi, ose një ditë më përpara, për të shkuar në përditshmërinë tënde, për kombinimin e gjërave? Do më thënë, mendoj që nuk kam atë luksin që të vonohem shumë pasi un kam një gocë të vogël edhe normalisht duhet të bëj disa gjëra njëkohësisht, por mendoj që gjysmore jo më shumë. Çfarë roli luajnë aksesorët në një veshje? Janë shumë të rëndësishëm.
flasim, me që është tema për maninë e të blerit, mania e të blerit te unë, personalisht, nuk është vetëm tek veshjet. Është dhe aksesoret, të gjitha, edhe të këpucët, te syze, te këpucët, edhe tek çantat, tek çantat, te vëthët, te onazat, te çdo gjë të mundshme. Po, e vërtet, prandaj dhe kam studiuar nga se vjen kjo gjë dhe mendoj që është më shumë se sa një obsesion. Do me thënë është diçka që nuk e di, është, ndoshta flasim një herë tjetër nga se mund të lindë kjo, sepse thash, e kam lexuar dhe një çik më shumë se sa ç'duhet. Okej, jam shumë dakord. I rikthemi aksesorëve dhe janë shumë të rëndësishëm. Janë shumë të rëndësishëm sepse janë plotësues. Janë plotësues. Janë plotësues. Gjithmonë me çdo veshje duhet të ketë patjetër vath or jo gjithmonë. Unaza po themi bizulyk varse apo në varësi të veshjeve ti pastaj sugjeron po themi jo gjithmonë duhet ketë, por mirë është që, domethënë mirë është kur ke një veshje të thjesht e thyen me një aksesor ose kur ke një veshje të zezë mund ta thyesh me një aksesor ngjyrë tjetër që shkon me diçka tjetër të veshjes apo të të qesh pak si i themi ne, të bësh pak më e sofistikuar, le të themi. Cila është ngjyra që dominon më shumë në garderobën tënde? E zeza. E zeza. Po. Po pse jo? Pse po? Apo nga që ikën... E zeza... Nuk ikën asnjëherë nga moda? Nuk e di, personalisht, e zeza më pëlqen shumë, është ngjyrë që kombinohet me çdo mood, me çdo gjendje. Po, me çdo ato tënden. Gjendjen shpirtërore, mendoj që po, se më vjen tepër në anglisht. Me gjendjen tënde shpirtërore, mendoj që e zeza është më e kombinueshme. Çfarëdo që ti, sido që ti të ngrihesh në mëngjes, kap të zezën dhe s'ke nevojë për kombinime të tjera. Sepse i ke brenda të gjitha. I ke mbaruar. Lidia, nëse i referohemi blogereve në Shqipëri, influencerave në Shqipëri, ju referohesh për t'ju marrë ndonjë element, sepse të gjithë, për shembull, kur na pëlqen kombinimi i dikujt që e ka veshur, ne tentojmë te vetja dhe në scenari mirë e mbajmë. Apo je më shumë tek orientimet jashtë vendit, influencerave jashtë vendit? Kam disa edhe shqiptare që më pëlqejnë, po, e vërtet është. Kam edhe ju referohem, i bëj save aty butonit, shikoj, marrë më të mirat e atyre, elementet më të mirat të blogereve shqiptare, por më shumë me blogeret jashtë. Sigurisht. Këdo veçoje? Nga shqiptarët? Nëse do ta thuash nga shqiptarët, më mirë, nëse nuk do, flasim për të huajat. Po ka disa emra, kështu që nuk preferoj shumë që të prek emra në fakt. E veshura më stil, kush të duket? Ndoshta nga artistet shqiptare, sepse ty edhe të lidh puna, er pas ere. E veshur, artistja e cila asnjëherë nuk ka zhgënjur, asnjëherë nuk ka veshur gabim, asnjëherë nuk i ka çeduar një element, po themi. Më pëlqen shumë Jonita Maliqi. Më pëlqen shumë. Edhe unë tek emër isha. Është ikon e modës shqiptare. Është vërtet ndjek trendet, por i ndjek në personalitetin e saj. Ashtu i personalizon, ashtu shumë. Si i shkojnë asaj dhe ashtu, do me thënë, gjithmonë që shikoj Jonita Maliqin në televizion, apo edhe në rrugë, ku do, më ngelen sytë. Edhe e kam më pëlqen shumë. Po nëse flasim për personajet veshur keq, ka? Dhe nëse vishen keq, nga se ndodhë kjo, marrin këshillat gabuara, apo nuk konsultohen fare me kurator imazhi? Nuk di të them nga se ndodhë kjo, ndoshta është ajo që i pëlqen personit vetë, po... Ndoshta dhe kanë një kurator imazhi, se artistët besoj që gjithë kanë një kurator imazhi kur dalin në skenë. Pastaj në përditshmëri është pjesa e tyre është shumë personale. Mendoj që e kanë ashtu dëshirojnë dhe ashtu vishen. Kam një pyetje, të ka rastisur të dëgjosh për djem të cilët janë të varur nga mania e blerjeve për rroba, për aksesor, kam njohur. Apo e kemi vetëm ne vajza? Jo, kam njohur, ka djem, po. Ç'ndodh me djem? Ku fokusohen më shumë? Çfarë preferojnë të blejnë më shumë? Mendoj që preferojnë aksesorët, për shembull orat, edhe atletet, ose këpucët. A, që në kanë si mua. Edhe unë jam e varur në blerjen e këpucëve, por jo deri në pikën që... Që të kesh mani. Që ta ke mani, jo. Përpiqem ta menaxhoj. Lumë si ti. A, shërohet kjo, Lidia? A, kjo është pyetje shumë e bukur. Unë se kam shëruar, dhe përderisa se kam shëruar, do doja ta shëroja, sepse kjo është një mani që ndikon shumë në gjendjen financiare, në financat e tua, dhe normalisht duhet eliminuar me kalimin e kohës. Po deri më tani unë se kam shëruar, dhe mendoj që është e pashërueshme.
ka disa filma që un kam parë ose ka disa libra që kam lexuar, dhe libra të shkruar nga psikolog, sepse kjo është ajo që un kam lexuar që lidhet pak me gjendjen me personalitetin edhe me mendjen. Dhe ka disa, po këtu në Shqipëri të paktën jo, po jashtë po, edhe mund të lirohesh nga kjo gjë. Vërtet? Po. Po pse nuk është kështu si tip autocensure që mund t'i bësh vetes që, okej, unë nuk e prish balancën e ekonomisë time sot për të blerë diçka të tillë. Po ja, unë për shembull kam menduar që do ta bëj këtë gjë. Nuk kam rezistuar më shumë se 3 muaj. Në muajin e 4-t ma bënin manikinat, haj, jam këtu dhe unë shkoja. Je nga ata njerëz të cilët çdo ditë duan të blen diçka të re? Mendoj që po. Çdo ditë dëshiron të blesh diçka të re? Normalisht çdo ditë, çdo javë ble. Çdo javë ble. Patjetër. Sa i konsumon gjërat që ble? I futesh tek ata njerëzit që mjaftojnë që unë vesh e përdor një herë këtë veshjen edhe nuk më duhet më sepse i ku vlera apo i rikthen edhe i rivesh? I ripërdor. Ka veshje që i mbaj, i kam të mia dhe jam shumë e lidhur me to, nuk i heq asnjëherë. Ato janë në garderobën time gjithmonë. Ka veshje pastaj që i heq po, i heq, i dhuroj. Do le fikse pyetja që doja të bëja. Një person i varur nga blerjet, i fiksuar për të pasur gjëra të bukura të veçanta, fal kollaj rroba? I jep lehtësisht apo? Kur sa po i ke bler dhe i ke me atë çefin e fillimit, nuk jam e varur nga veshjet, një gjë të re, kam dëshirë ta vesh disa herë, pastaj të mund ta duroj për shembull. Po e kam të vështirë për të qenë sinqert, por kur e shikoj që garderoba ime rënkon dhe thotë që nuk mundem më, atëherë do duhet me patjetër që ti heq, se aq mundsi vendi kemi. Kështu që në ato momente, po, mbush thas plot dhe kuti dhe i fali. Në garderobën tënde ka më shumë funde, fustane, pantallona, këmisha apo bluza? Fustanet preferoj pasi të zgjidhin punë. Janë diçka që e vesh në momentet e shpejtësisë dhe nuk ke nevojë ta kombinosh me bluzën apo me fundin me bluzën apo pantallonat me bluzën e kështu me radhë. Fustanet preferoj më shumë dhe zënë më shumë vend në garderobë. Edhe xhaketat. E ka të trashëguar vajza këtë, e shikon që e ka këtë dëshirë? Fatkeqësisht ndoshta po. Vërtet? Që është 3 vjeç e gjysëm dhe që tani më ka nisur me atë, mami nuk e dua këtë, mami dua këtë, do ta vesh vetë. Është mosha që në këtë fazë duan të vishën vetë. Po, e ka shumë qef, e shikoj që e ka me shumë qef. S'ke menduar ndonjëherë të bësh një atelje të ndën për të dhënë sugjerime për të punësuar disa zonja që çepin mirë dhe bukur, ti skicon dhe jep idet e tua dhe fillon diçka që e ndihmon dhe të tjerë, dhe ndoshta kështu ti shëron atë manin tënde. Duket sikur po i bëj terapi lëvjes. E kam menduar dhe e nisa me pjesën e aksesorëve. Fatmirësisht unë të paktën pandemia më ndihmoi në diçka. Fatmirësisht. Më zgjoj atë dëshirën e krijimit. Unë gjatë kohës pandemisë, duke mos pasur asnjë mjet tjetër financiar për të jetuar, sepse dihet si ishte ajo kohë, më mbyll zyra ime, gjithçka që ishte që mund të fitonim para dhe në atë kohë unë fillova të krijoja aksesor për flokët. Dhe për dhe vëth dhe bërzulyk dhe varse dhe këto gjërat që i bëja vetë me dorë, handmade. Dhe fillova të shisja dhe shisja realisht goxha. Por kur më hap pastaj sërish puna dhe zyra, nuk mundesha më. U përpoqa që të merja të punsoja disa zoja, po nuk më nxirrnin ashtu siç unë dëshiroja dhe më mirë thash, po e stopoj që mos të prish atë imazhin që kishin krijuar vajzat që kishin bler të unë. Ndoshta më vonë e ribëj. Dhe kjo është shumë interesante. Ledia, unë të falenderoj shumë që ishe në studio. Faleminderit. Uroj që të shpëtosh nga kjo mania e blerjeve. Por jo përfundimisht, me sepse duhet një cika i deli për të blerë gjërat bukura në të veçanta. Mua me emocionon kjo gjë, Etelina, vetëm kjo duhet thënë, që unë dihem shumë bukur kur ble. Po, është terapi. Terapia në përmjet shopping njihet edhe kjo është terapi, së mos për ne vajzat, një terapi e mirë që kur ti nuk ndihesh mirë të duhen disa para për të blerë gjërat që ti mendon dhe e regulon gjëndjen shpirtërore. Por pastaj kur bëhet më shumë se sa duhet, ndoshta, të knaq, pa tjetër, por të penalizon nga ca gjëra të tjera. Ledia, shumë faleminderit që ishe në studio. Unë të mirpres sa herë që kemi gjëra të bukura për të ndarë dhe për të motivuar dhe të tjerë që nëse e kanë një problem, po themi në thonjë, za të tillë, të mund të shpëtojnë.
Do zoti. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ne kemi mbritur në fund të dashur miq për ditën e sotme, do takohemi nesër përsëri në orën 7. Deri atëherë, unë ju uroj të kaloni sa më bukur ditën.